Dus die moet dan toestemming. De D-NIC wat zo niet bij bonus, moet wel zijn wapenrecht staan, omdat het publiek en firm niet kan gaan op dat die niet is betalen. Wie heeft er echt ons een jaar als nu met de calculatie in Ypsilon Baras met me? En dat staat juist te versieren, dat staat juist Ypsilon Baras met Predobiva. Ik heb dat wel een systeem in de boven, dat heb ik een systeem in de boven. X of Ypsilon. Dit is een optional. Dit is een voorstelling. Minus 3, minus 2, minus 3, minus 4, minus 3, minus 2, minus 3, perfect. Oké, dan doe je die equatie in linie hyperbole, die je op zijn nieuw water is saai, als je kijkt in vorm de coördinaat van b minus k. Kijk af naar de coördinaat van b minus k, dan is het op. Oké, de nieuwe water hyperbole is als je kijkt in vorm. Li andrejtuse e njansu me ta e pa kuacion një qilon baras me një. Pa të në drejza me kuacion një qilon baras me një, është një drejze, pra dhe e me boshin e x-eve, dhe të e prejtë boshin një qilon dhe në kiki një. Një pa të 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 është drejza një qilon baras me një. Tëri, hyperbola do tjetë në linje e pikë. Nëse marim një pikë më, pra nga një rarë, nga rarë tjetër mund të jetë shumë. Atere, nëse marim një pikë më, shënojmë koordinatët e pikës më, i shënojmë një kësë qëllë. En we gaan naar deze mappa. Mappa pika ma, pika coordinata x, y. Pika fa, fa mi kiste coordinata b minus k. B minus k. En we gaan deze pika ma, pika breza y baras minia, pana bia del pulse. Dhe tjetë kjo mënaja, mënaja është lune në këta, brezën në cilon baras më njerë, dhe koordinatët e pikës në janë, apshisa është e njajtër me pikës në, pra apshisa është x, kurse ordinata është në, i ka në, pa po koordinata pa x dhe në. Atere, dhe një në fatë, nga vjesë dhe pikës më, nga fejë. Nga fejë është e babartë me rejtë atore, x i mes minus x i fes, x minus 2 i fes atore, plus, të që nëmë për skapër i fes atore. Nga fejë. Gjim dhe mëna, gjim dhe gjesë në mëna. Në të nga gjesën e pikës me hyperbolës, nga via drejtuse y baras me një. Edhe kjo do tjetë rejnë e patrore, edhe kjo x minus x e gjitën patrore, plus y minus një e gjitën patrore. Edhe hyperbola dhime që raportin mëna, më thëndi mëna, është i barabat me epsilon, pa mëna, këndi mëna, baras me epsilon. Ose ndryshe, mëna në katron, më thëndi katron,
Ok, dan wel wat, nee, het is niet mooi. En we zullen zien, hè. Niet van mijn huis, hè. Nog vaker binnen daar. Dat is de rapport, hè. Nog vaker. Nog vaker. En binnen daar. Nu is het wel wat, dat is nog. Wat is het? Non fare un patrono di manare un patrono per la scansione di un patrono, perché vi dico un patrono, o lo fai x minus 2. E vi fa il patrono, x minus 2, plus ypsilon plus quadra vi fa il patrono. E vi dico, ma non è questo. Che va 0 se deve fare, ypsilon minus 1 vi fa il patrono. Varas, epsilon ishte 3 kata po, epsilon ishte 3 të dyta, 3 të dyta. Atër epsilon i patron, do ketë 9 të kata. Epsilon i patron, 9 të kata, varas, me 9 të kata. E zvillohet ta një të, dhe do kemi. X katro, minus 4x, plus 4, plus ypsilon 4, plus 16 ypsilon, plus 16. Plus 8 ypsilon. Dy fishe pasme, dy të përmbi. Këto, ypsilon 4, minus 2 ypsilon, plus 1. Barës, 9 mbi 4. Mas në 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 të. Tani, shumëzojmë krytë, po, dhe kemi. Dhe të kërëmë shumëzime. Kata, her x katëro, katë x katëro. Katë x katëro. Minus 16 x, katën e katë x. Plus 4 e 4 e 6 milje, plus 6 milje, plus 4 e 8 e 32, 32 epsilon, plus 4 e 6 milje, 10 e 4. Baras teta di 9 epsilon 4, minus 18 epsilon, plus 1. I kalojmë të gjitha nga dhe maj, kemi 4x kato, minus 16x, kemi arruar dhe 4 epsilon kato, plus 4 ypsilon 4, të po shumësojë të përmë. Dhe kërëtë të përmë. Dhe pra kishim të plus 4 ypsilon 4, plus 32 ypsilon, 32 ypsilon, plus 14. Edhe njerë, 4 x katëro, minus 16 x katëro, minus 5 ypsilon katëro, 4 ypsilon katëro, plus 32 dhe 18 dhe këto, plus 50 ypsilon, plus 50 ypsilon, plus 16 dhe 64, 80, pa plus 80, barës 9, në në përmë. Të ne kalujem dhe 80, dhe shkruem shumë, 4x katëro, minus 16x, në putim një platë, minus, të faktorizojmë 5, në përbëjem, dhe putim shumë, ypsilon katëro, minus 10 ypsilon.
Rekte një pla, barës, 9 minus 8, 9 minus 8. Kjo është e rjeta, ka do në ndërë. Tu faktorizojmë 4, e del x ka 3, minus 4x, shtojmë dhe 4, të të bërë ka prodi kjo, minus 5, y ka 3, minus 10 y, edhe këtu shtojmë 25. Të të bëjmë dhe këtë 4 kjo, bas, në të minus 50, shtojmë këtë që shtuam, në me majtë, do të shtojmë dhe nga në gjatë. Atëre në me majtë kemi shtuar 4, 4, 16, pra plus 16 kemi shtuar, kemi shtuar dhe minus 5 e 25, minus 25. Atëre kjo dhe 4, që shumë zonë x minus 2 e gjitha në 4, minus 5, që shumë zonë y minus 5 e gjitha në 4, kjo y 4 minus 10 y plus 5, barës, këtë e bëjnë minus 1 fit e të rjetë, po të rjetë në këto, minus 9, e edhe mirë, 9. E plus 16 kjo, da, 25, minus 1 fit e 25, minus 1 fit, minus 30, minus 35. Komi, pistojmë me minus 1 fit e 30 dhe do kemi, apo shkruaj këtu. Pra, pistojmë të njohë me minus 1 fit e 30. Në do kemi 4x minus 2. Në gjitha në ka prolë, minus 1 fit e 30. Minus 5 per y minus 5 e gjitha në 4 edhe të një kipe të rrët barës minus kipe të rrët dhe minus kipe të rrët. Atra me në kipe të rrët të thjeshtonë, të me të 35, atra x minus 2 e gjitha në 4 e 35, dhe 25. 25. Minus kjo qitë e të rjetë, që si për 3, 3 të rjetë. Atër minus, që qilo minus 5, e gjitha në 4, një 3 në të rjetë, barës me minus. Atër kjo është ekuacioni i kësa hiperbolë. Vija tjetër, mund të të vija tjetër dhe i kusë, një po të të një të rjetë. Kërë e mafë, dhe të rjetë, kësa tjetër hiperbolë, zë të të mirë, kaj, e këtë në të fondë e kështë e një, e kërëtë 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 e një, e kër